Malizi rihap kufijt për Shqipërinë, por me dy kushte. Malizi ka vendosur të rihap nga sot kufijt për të gjithë shtetasit e Shqipërisë, por me dy kushte. Së pari, secili duhet të bëjë tampon i cili duhet të jetë pozitiv në momentin e kalimit të kufirit. Së dyti, lëvizja në kufi do të kufizohet vetëm nga e hëna në të premte, pasi gjatë fundjavës kufi do të jenë të mbyllur. Me vendimin e qeverisë malazeze, u njohësot dhe drejtoria vendore kufirit dhe migracionit shkodër. Ajo detajoi se në stacionet e policisë kufitare hani hotit dhe muri qanë, të gjithë qytetarët që duan të udhëtojnë në drejtim të malit të zi, se duke patur përgjigjen e tamponit të tyre, mund të lëvizin normalisht drejt vendit shqinjë. Ky rregull do të jetë i vlefshëm për javët në vijim deri në një urdhër të dytë nga e hëna në të premte ora 22:00.